e diela e të verbërit. Kjo do të thot besim. Shih për sëri, besimi ytë të shpëtoj. Vargu i 22 i ungjillit. Pjesa e sot me ungjillit, flet për shërimin një të verbëri, të Bartimeut, një fjale për bërë, që do të thot biri i Timeut. Mrekullia e shërimit të të verbërit, ndodhi, rreth fundit të pranis në tokë të Zotit në Jeriko. Si pas planit të përkujdesit hynor, Zotit duhet të hapte sytë ati të verbërit të mirë, pak dit para se ta kryqëzonin të verbërit shpirtërisht të Jerusalemit. Me besimin e të verbërit, donte të denoncoj pabesin e pleqve dhe të shkronjësve të Jerusalemit. Ky njeri nuk ishte vetëm verbërin e ti, por ishte dhe i varfër. Bartimeu që ndronte si zakonisht pranë rrugës, në cep të trotuarit, dhe kërkonte lëmosh nga kalimtarët. Edhe kur dëgjoj turmën që po kalonte, pyeste se të shpondoste. Rreth Krishtit, mblidheshin turma të mëdha njerëzish. Bartimeu dëgjoj zhurmën e turmës, me dëgjimin e ti të mprekht, që si që dim, e kanë të gjithë të verbërit. Edhe i treguan se po shkon Jisu Nazaretasi, edhe a i thiri duke thënë, Jisu, biri Davidit, për dëllem. Mjaftoi për Bartimeun të dëgjoj emrin e madhë të Jisuit, që të ngrej zërin e ti. Thiri, do me thënë me gjithë fushin e ti. Duket se me të vërtet i shqetësoj ata që ishin rrethi, prandaj filluan të ndalojnë dhe të qortojnë, pusho se na shurdove. Por sa do që kalimtarët e qortonin atë që të pushoj, aq më shumë a i engrinte zërin e ti, për sëriste me më shumë pasion kërkesën e ti, biri Davidit për dëllem. Sa shembul të shkëlqyër këmgullje në besim, na jep të gjithve Bartimeu i verbër. E kërcënuan, por nuk u trem nga kjo. E këshiluan të pushoj së thiruri, dhe a i thëriste akoma më fort. Shpirti ti i etur, ndjente se nga Krishti, buronte një burim jetë të re dhe të përsosur. Kuptonte se ky Jesu, për të cilin kishte dëgjuar aj shumë, dhe kishte aj shumë nostalgji, kishte qiejt mbi kokën e ti, urtësin në gojën e ti, dhe mshurin në zemrën e ti, dhe shërimi në duart e ti. Si për fundim, Zoti e dëgjoj britmën e Bartimeu të verbër, pa ata që e qortonin dhe ju afrua. Edhe Isu i qëndroj, edhe urdëroj ta sjellin tek ai. Mira njerës kishin kaluar pran të verbërit pa qëndruar, pa u ardhur keq, ndërsa Isu i e pa dhe qëndroj. Si do të mundej të mos qëndron dhe pran të verbërit pasi njeri ishte dhe ai dhe kishte ardhur në tokë për hir të njerëzve? Si do të mundej të mos qëndronte pranë një njeriu që i thëret dhe i kërkon ndihmë, një njeriu të mirë me shpirt të thellë dhe largpamës? Pse të nxitohej të shkojë në Jerusalem? Atje është Herodi, Pilati dhe Kajafa, njerëz më të këqinj dhe më të verbër se Bartimeu. Bartimeu kërkon shpëtimin e tij, ndërsa ata përgatisin kryqëzimin e tij. Një ungjëllor tjetër shënon se disa nga turma ju afruan njeriu të verbër dhe i than, merr zemër dhe ngrihu po të thëret. Edhe ai si hodhi robën e ti, u ngrit dhe erdhi tek Isu. Si u afrua e pyeti duke thënë, çdo që të të bëj, edhe ai i tha, Zot, të shoh për sëri. Edhe Isu i tha, shih për sëri, besimi ytë të shpëtoj. Edhe me njerë pa për sëri, edhe undishte pas duke lavdëruar Perëndin, edhe gjithë populli kur pa, i dha lavdi Perëndis. Kur i thërasim Perëndis dhe kërkojmë gjëra trupore për shëndetin ton, ose për shpirtin ton, të na shërojë nga pasionet, këto bëhen në përmjet lutjes. Lutja është një nevojë e shpirtit. Me atë, lavdërojmë Perëndin, i kërkojmë gjëra të ndryshme, e falenderojmë. Pra, kur duam të na bëj diçka, na lajmëroj në ungjill, se disa herë nuk do të na përgjigjet për një herë. Nuk duhet atë herë të ndalojmë kërkesën tonë, por të imitojmë të verbrin e sotëm
dhe t'i përsërisim gjithmonë e më shumë me nxehtësi dhe me më shumë intensitet. Gjoja e parë që vëren dikush në përgjërimin e këtij njeriu është pastërtia dhe saktësia e besimit të tij. Ati që i troket portës dhe mshurisime, thot Zoti, do t'ja hap, ati që kërkon, do t'i jap, por nuk e bëj këtë gjithmonë me njëherë. Janë raste që vonoj të hap dhe zjat të përgjigjem. Përse, mos vall nga që nuk nxitoj të përgjigjem me dashurin time, apo mos vall nga që tregohem indiferent dhe nuk kujdesem, jo, sigurisht, e bëj që të provoj besën tuaj, ta bëj lutjen tuaj më të vlefshme, duke ju detyruar, ta stolisni me këmbgulljen. Kjo këmbgullje nuk është paturpësi, por një vërtetim triumfal dhe trofeprurës i besës së madhe, që nuk e lëkundi ngjarjet e kundërta, që nuk mbytet në detin e heshtjes. Sime. Ashtu si kalimtarët i rekomandonin të verbrit të Jerikos që të hesht, të pushoj së thiruri, kështu dhe juve, shumë herë, ngjarjet dhe shtyrjet e djallit, ju këshillojnë të ndërprisni kërkesën tuaj dhe ta braktisni, nga që nuk ju përgjigjen asaj me njëherë. Por duke imituar të verbrin, nëse ndjeni se jeni bitemi të dashur dhe zëri juaj arrin të kun, duhet ta intensifikoni kërkesën tuaj, ta vazhdoni, të mos e lini të bjerë dhe të kapitet në mes të rrugës. Rruga e lutjes disa herë është e gjatë dhe nevojitet rezistencë, fuqi dhe këmbgulje. Mësoni pra, se ekzistojnë disa nga dhuratat e mia që jap vetëm për të vlerësuar këmbgulljen. Kërkoni me besim absolut tek dashurgja ime dhe do t'ju jepet. Kush nga ju, kur i biri i tij do t'i kërkonte bukë, do t'i jepte një copë gur, dhe nëse do të kërkonte peshk, do t'i jepte gjarpër. Gjithmonë pra, u përgjigje me dashuri, por këmbgullja në lutjen tuaj më bën disa herë që t'ju jap dhurata, që ndryshe nuk do t'ju ajepja. Janë shpërblimet e veçanta të këmbgulljes. Kujtoni shëmbëlltyrën e bukur që u tregova për këtë temë, që t'ju mësoj se nuk duhet të lodheni në lutjet tuaja, të bini në dëshpërim, por t'i bëni pa ndërprerje. Në një qytet ishte një gjykatës që nuk ishte frikë perëndie dhe nuk llogariste njerëzit. Në të njëjtin qytet ishte edhe një grua e ve që shkonte tek ai dhe i lutej që t'i jap të drejtën e saj në një çështje. Por ai për shumë kohë nuk ja plotësonte këtë kërkesë. Por më pas mendoi: dhe Perëndis nuk i trembem dhe për njerëzit nuk më vjen keq. Por meqense kjo grua e ve më vendos në mundim duke ardhur vazhdimisht dhe duke u lutur, do t'ja plotësoj kërkesën që ka. Pasi pra gjykatës i padrejt u lëkun përpara këmbgulljes së të vesë, sa më tepër pra do të prekem unë, ati juaj i dhemshur nga këmbgullja juaj, unë që ju dua dhe ju dua të mirën, këto na thot Zoti, por me një kusht, se lutja juaj nuk do të ketë kërkesa që ndodhen jashtë vullnetit tim të shenjtë, por do të jenë si pas ati. Prandaj dhe në një pik tjetër të ungjillit na rekomandon, kërkoni së pari mbretërin time dhe të gjitha të tjerat, nevoja tuaja më të ulta do t'ju plotësohen. Sigurisht, ka dhe gjëra që nuk na jep Perëndia. Por atëherë, bëhet fjalë për kërkesa që ose nuk na ishin të dobishme, ose do ndikonin për të keqen tonë. Duhet pra, të kemi mendje të pastër dhe dallim, në mënyrë që të kuptojmë se çfarë është ajo që Perëndia vonon të na jap, prandaj duhet lutje me këmbgulje, dhe çfarë është ajo që Perëndia për të mirën ton nuk do të na e jap, kështu do t'i mbyllnim lutjet tona me fjalët që tha biri i tij në kopshtin e Gjetsemanis. O Atë, jo si dua unë, por si do ti, u bëft dëshira jote. Vëlezrit e mi të dashur më Krishtin, le të vendosim si shembull për ne mënyrën me të cilën ish i verbri ju afrua Zotit dhe kërkoi dritën e syve të tij. Atë besë pa rezerva, të pastër dhe këmbgulse, dhe akoma le të kujdesemi të imitojmë të verbrin dhe në vazhdim. Kur u bë mirë, nuk e brakti si Krishtin, por e ndiqte atë pas duke lavdëruar Perëndin. Ky është përfundimi kryesor i besës, lavdërimi. Himni i Perëndis,
tek i cili besa e gjallë dhe e vetëm një njeriu të rreq popullin, madje dhe më hezituesin. Edhe gjithë populli, kur e pa, i dha lavdi perëndis. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti Beratit, Vlorës dhe Kaninës, Zot Ignati.